Ish kryetari i Bashkisë Elbasanit Qasim Sedini ndëroi sot jetë në një moshë ende jo të madhe pas një sëmundje të rëndë. Sedini u nda ditën kur Partia Socialiste kujton 38 vjetorin e ndarjes së saj nga shkura komuniste. Qasim Sedini u bë pjesë e këtij ndryshimi radikal pasi në vitin 2007 jo vetëm e mori Bashkinë e Elbasanit pas shumë vitesh qeverisje nga Partia Demokratike, por e mbajti atë për 3 mandate dhe ndoshta do të merret edhe 4-tin nëse ndryshimet kushtetuese dhe shëndeti nuk do të ndalonin këtë njerëz të butë, i cili pa zhurmë mundet çdo kandidat që i vendosi përballë Sali Berisha. Por Sedini ose më saktë koha e sundimit në Elbasan për fat keq është shembulli tipik i transformimit të Partisë Socialiste nga një dinosaur ideologjik në një makinë robotike të pamshirshme elektorale dhe biznesi, ku për fat keq kishte edhe shumë hapësira gri dhe ku lehtësisht operonin ushtar të errësirës. Dhe në Elbasan pikërisht gjërat që nuk shkonin mirë u bën për herë të parë të dukshme. Bandat që qeverisnin policinë duke nënshtruar uniformat blu, incineratorët që filluan të bëjnë hije metalurgjikut dhe deri tek vrasjet dhe korrupsioni zgjedhjeve. Sigurisht në këto 33 vjet e Majta ka prodhuar qeverisje efektive. Modeli Meta ishte më efektiv se ai Nano dhe modeli Rama sigurisht e ku e ku më ndryshe e më cilësor se ai i Berishës, refraktar dhe agresiv. Sot Shqipëria është kthyer në një vend me hapin më të shpejtë drejt integrimit të rajonit të Bashkimit Evropian, me një ekonomi më në fund të orientuar nga turizmi dhe bujësia, ku arat me perime po zëvendësojnë shpejt ato me kanabis. Drejtësia e re pjell e vullnetit politik vetëm të socialistëve, sot po jep rezultatet e para, por sërish së paku në numër po korr më shumë koka socialiste. E megjithatë, mandati 4 duket më i sigurt se 3 të tjerët për Selin Roz. Kritikët e shumë të Ramës thonë se kjo ndodh sepse kundërshtarët i ka cop-cop, dhe se çdo cop gjithashtu ka më vete copat e veta. Pra quajnë sukseset e qeverive socialiste më shumë paradoks se sa progres. Por Edi Rama vazhdon të riskuotat e veta personale jashtë dhe lidhër botërore mbështesin atë hapur të majtë dhe djathë. Ama, Edi Rama, vetë zëvëndës presidenti internacionale socialiste, është njëkosisht aleati më i madh i qeverive të djathta, si ajo britanike apo italiane, por indirekt dhe për djathën greke. A mos është Rama paradoksi i PS-s dhe njëkosisht qelësi i suksesit saj? Për këto të flasim sonte. Sigla. Pamë nga obori i Selis Roz, aty ku socialistët kanë festuar ose më saktë kujtuar ndarjen nga e shkuara komuniste në qershorin e largët të vitit 1991. Ju nuk do reformoni kur, tha Ditroa Golli dhe u largua nga sala. U largua nga sala, por socialistët reflektuan dhe brënda natës shndruan një parti, një partit më të vjetra komuniste të Balkanit, në ato që me siguri sot mund quhet pa dyshim forca e majtë më progresiste e Europës juglindore. Një, ja kanë kaluar pra 33 vjetë, sigurisht brënda këture 33 vjetë ka ndodhur gjithë shka dhe pritën me gjastë të ndodhi ende. Kjo përshka këtë rolit madhë protagonisi ka kjo forcë politike që është padyshim forca më e fort elektorale e cila ka qënë e tilë edhe kur ka humbur zjedit. Ka humbur zjedit, sigurisht kryesisht për fajin dhe për ndarjen mes vetes, kujtojmë ndarjen e madhe të vitit 2004, krijimin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, dhe padyshim ndarje të tjera, cilat i kanë kushtuar socialistëve edhe mandatet të djegura pothuajse kot, siç ai i vitit 2009-2013. Atëherë kur Ilir Meta, që është padyshim një tjetër protagonist i të majtës së dikurshme socialiste, temi zyrtarizoi një raport të tij me Sali Berishën, një raport i cili datonte shumë vite më parë prapa krave. Gjithsesi prej vitit 2013 socialistët qeverisin kryesisht me nëherë parë me Ilir Metën, pastaj në 2017-ën për shkak të situatës absurde brënda Partisë Demokratike dhe prej vitit 2021, le të themi, kanë qeverisin e tyre unikale një mandat të tretë. Dhe gjithashtu pritet sondazhet dhe tregojnë që Partia Socialiste dhe Edi Rama e kanë pothuajse të sigurt fitoren në mandatin e 4. Por problemi është që zgjedhjet kanë procedurën e tyre. Zgjedhjet në zgjedhje duhet të paraqitesh me një program. Zgjedhjet duhet të bësh fushat. Zgjedhjet duhet të bindësh njerëzit, të cilët po do ta japim votën, po duhet të thuash atyre të argumentosh pse.
dhe cila mund tjetë parula, arsyeja, motivi pse njerëzit duhet votojnë socialistët për herë të katërt, vetëm se përballë zgjedhje kanë Sali Berishën, dhe është kjo mjaft për një vend progresiv si Shqipëria, i cili sot i drejtohet kaq shpejt Bashkimit Evropian. Kto janë pyetjet forta që janë besojtë në kokën e kryeministit dhe kryetarit të Partisë Socialiste, i cili vetëm një ditë më parë shpallën ndoshta ato që prisin gjithë, që Partia Socialiste të nisë një proces rifreskimi, jo thjesht nga mosha, jo thjesht nga brezi, por nga CV-ja e tyre në qeverisje, nga drithijet që po zbulohen në çdo moment nga SPAK. Partia Socialiste mund të fitojë zgjedhjet, por nuk duhet të fitojë ato kokulur. Gjithsesi, vetëmi person që duket që do të jetë atje, edhe për zgjedhjet 2025 është personi që shikoni në ekran, me ngjyrën që ai imponoi Partisë Socialiste pas vitit 2013, me mënyrën e tij deri diku temi kontroverse, shpeshherë të pakuptuar nga një pjesë e popullsisë, por të në mënyrë intuitive të përqafuar nga shumica e saj. Edi Rama, i cili që në ditën e parë të pluralizmit nuk ishte kurrë majt, që ndroi tillë, por erdhi në pushtet vetëm prej Partisë Socialiste. Pra, është ky çelësi i suksesit, apo është ky person paradoksi që një farë mënyrë karakterizon të majtën shqiptare sot. Me mua në studio janë Brisita Gjikondi, më mbrëmë Brisita, faleminderit që me mua sot, dhe Frok Quvi, më mbrëmë Frok. Ju kam marrë të dy pasi ju njoh edhe pikpamjet dhe qëndrimet që ju keni mbajtur. Brisita është gjithmonë më majta se e majta, ndërkohë Frok ke mbajtur një qëndrime të ndryshme në epoka të ndryshme të Edi Ramës, që besoj lidhen jo thjesht me ndryshimet e bindeve tua, sesa me ndryshimet e Edi Ramës. Do flasim besoj për këtë, por gjithsesi do doja fillimisht lidhesha me gazetaren tonë Fiona Xhafa, e cila ndjek majorancën prej si gazetare atashuar për saj për më shumë se një muaj. Më mbrëmë Fiona, një koment për atmosferën, nuk duket më shumë festë sesa duket një salon pritje i socialistëve, ku pash disa fytyra temi veterane, antike të Partisë Socialiste, sigurisht duke filluar nga Gramoz Ruçi, Tem Ruka, pash Anasas Angelin, besoj zoti Servet Plumi mungon për arsye temi të shëndetësore, por nuk e di nëse ka në një fytyrë që të njohur leadershipit socialist, cilin nuk e shohim sot në këtë obor historik politikës shqiptare. Po, mi mbrëma, së kolë në Selin e Partisë Socialiste është festuar, është e kërëptuar 33 vjetori i Partisë Socialiste. Në fakt, kanë qënë të shumë të figurat e shuara politike që kanë marrë pjesë ditën e sotme, ka qënë fjala e mbajtur nga sekretari përgjithshëm i Partisë Socialiste, Zondi Blendi Klosi, i cili ka dhënë një sërë mesazhesh në këtë ditë të rëndësishme. Me gjitha të, nuk kanë munguar as ish eksponentët e Partisë Socialiste në këtë mbrëmje, të cilët kanë dhënë një kontribut ndër vite. Ne kemi mundur që të diskutojmë me disa prej tyre dhe ju ftoj të ndjekim mesazhet që ata kanë përcjellë për ABC News. Mirë se keni ardhur në 33 vjetorin e Partisë Socialiste. Partia e cila ka dalë në këto vite dëshmoj se është mbrojtësja më e flakë në këtë vënd e idealit tonë kombëtar, flamurit simboleve tonë. Partia e cila e ka darë në këto 33 vite, dëshmoj se është një parti në mbrojtët drejt për shdrejt, të interesat njerëzit zakoshëm dhe thjesht këti vëndë, që e ka darë dëshmoj se është dëshmuse e fort e idealit tonë të smajtës, e barazis, e solidaritetit, e gjitha të vlerave që ne ndajmë familjen e madhe europiane. Nderuar miq të ftuar, mirë se keni ardhur në festën e partisë madhe, e cila ka dëshmuar, siç është sot, një njësi e bashkuar, një bashkim i madh i themeluzve, i atyre që kanë qenë në ditën e parë, 33 vite më parë, kur vendosën krijimin e kësaj partie, por dhe shumë trimve që janë bashkuar në vite kësaj armate të madhe. Dhe sot në këtë fest, ne vi më të fort se kur, më të shumë në numër se kur, por dhe me shumë arritje, sepse a kemi dalë që t'jemi pran njerëzve zakonshëm të Shqipërisë. Prandaj Partia Socialiste vjen e fort, e përgatitur për të fituar shumë gara të ardhshme elektorale. Sh
sot në 33 vjetorin, PS-ja për shembull është 33% më shtuar në pikpamje numerike, jo krahasuar me 91-in, por me para 3 vjetëve më parë që unë jam larguar në strukturat e PS-s. Kur sot, ata që s'kishin lindur në 91-in, janë ose në drejtim të organizatave socialiste, ose antarë të asamblesë kombëtare apo antarë kongresi, ose deputet, ose ministra, dhe në administratën e qeverisës së Partisë Socialiste. Është një gjë shumë pozitive. E treta, kur e shikon në aspektin gjinor, në qovë se në 91-in ishin 2-3 zonja që muarën pjesë në themelimin e PS-s, apo që ishin në strukturat e kryesisë, apo të asamblesë kombëtare në atë kohë, sot janë 50% e kryetareve të organizatave të Partisë Socialiste zonja. Themi se janë në rrugën e duhur, duhet të ecin pa kaluar në eufori, pa i parë gjërat me pesimizëm, duke i parë me realizëm, për t'ju përshtatur kërkesave në rritje që ka kohë. Po festojmë 33 vjetorin, duke qenë në mandatin e 3 të qeverisës dhe duke u përgatitur për mandatin e 4. Dhe kështu që këta socialist besoj që do fitojnë përsëri, sepse janë të impenjuar për të mirën e Shqipërisë, për të mirën e njerëzve. Natyrisht, ka shumë gjëra për të bërë më mirë. ADN-ja e Partisë Socialiste është që të përmirësoj vetë vetën në mënyrë të vazhdushme për të përmirësuar punët për Shqipërinë. Fiona, gjëja që më bëri përshtypje ishte fjalimi i shkurtër i Riklozit, sekretarit të përgjithshëm të Partisë Socialiste, dhe mungesa e fjalës së zotit Rama. A dihet pse? Në fakt, arsye e kësaj mungese të fjalës së zotit Rama ditën e sotme lidhet me një ditë më pas asamblesë së Partisë Socialiste. Pra, ka qenë asambleja e ditës së djeshme në të cilën kryeministri Rama ka mbajtur një fjalë të hapur, duke bërë edhe kështu një bilanc publik sa i përket edhe 32.000 antarësimeve të reja dhe synimeve për sigurimin e mandatit të katërt. Ka qenë ai ditën e djeshme i cili në një fjalë publike nga asambleja, në ndryshim nga asambleja kombëtare e Partisë Socialiste herën e kaluar, ka njoftuar po ashtu edhe një platformë të re me të cilën synohet që të fitohet edhe mandati i katërt nga socialistët. Por, si që sugjerojnë edhe sondajët edhe, si kurse kemi diskutuar edhe ditën e sotme, Partia Socialiste do të fitoj zgjedhjet në 2025. Me gjitha të zoti Dokle veqoj se ka ende pun, pra do të vijoj puna për Partia Socialiste, pra qoftë për antarësimet e reja, qoftë edhe për kongresin i cili është vendosur që të mbahet në datë në 20 korrik. Pra do t'i shërbej asambles dhe më pas do të votohen edhe antarët të rinj në kryesinë e Partisë Socialiste. Pra, është ky një proces i rienergjizimit, por duke qenë se zoti Rama ka mbajtur një fjalë publike ditën e djeshme, për këtë arsye ai ka vendosur që ditën e sotme të ndaj vetëm një batutë me të pranishmit, por edhe në prezencë të kamera, duke thënë roft Partia Socialiste. Okej, okay. Fiona Xhafa, të falenderoj për raportimin, gazetare jon e Politikës. Rama është mjaftuar vetëm me një fjalë, rrof Partia Socialiste. Zoti e di se çfarë emri kanë koka i për këtë parti, frok, them unë. Pas i gjendet momentin ku thjesht është më i fortë përballë kundërshtarëve me kota të shtuara në arenën kombëtare, po sigurisht ai ka fituar sfidën më të fortë, ka fituar Partinë Socialiste, jo thjesht nga pikpamja e disiplinës, sesa nga pikpamja e mbështetjes që ai ka, dhe për këtë mjafton fakti që ai flet me një lehtësi të paparë për ndryshim gati gjysmë të asamblesë së Partisë Socialiste, dhe askush nuk bë bzan, askush nuk përshpërit diçka. Pse? Sepse dominimi i tij është absolut. Por a ka vrarë me këtë frymën e pluralizmit që ka pasur kjo parti, fro? Ajo fraza e shkurtër e Edit për rreth Partisë Socialiste, në fakt ka një domethënie të mjaftueshme. Për mua nuk e shikoj thjesht tek Edi Rama, e shikoj tek ajo filozofi që ka krijuar tek Partia Socialiste.
Partia Socialiste prej vitesh, ndoshta qysh prej fillimit, po jo fare në fillim, sidomos në qeverisjen e Ramës, nuk është një parti emocionale, nuk është një parti që vërtet e ndjen festën dhe buqet, nuk është një parti që jargavitet, më falni për fjalën, në kohë krizash, në kohë të vështira, ka kaluar kohë shumë të vështira. Do thotë që është një parti që individi rri mirë për balë saj, sepse nuk ka emocione. Shpërthimi emocioneve në parti është të mërshme, është totalitarizm. Kështu që për mua... Po nëse, për mu kujtohet ajo nata 11 qershorit 91, emocionet ishin të forta atë Palati Kongreseve, po ato emocione prodhuan Partinë Socialiste për në 24 orë. Ato emocione kanë qenë... Dhe duket që prodhuan diçka që nuk ishte fake. Ato kanë qenë emocione as urrejtje edhe as feste. Pa tjede. Kanë qenë emocione, ishte një moment... Dhimjet e lindjes. Dhimjet, deshte ta them. Ishin të mama një gjë po linte, dhe për të lindur ajo gjëja, mos harrojmë, ajo Partia e Punës ka qenë një parti të mërësisht e organizuar dhe ushtarake, ka qenë një parti në marsh. Dhe të ndajshë prej saj, dhe të thoje që në rrath parë do mendoje ku e kam marshin, ku e kam skuadrën, a jam i qetë tashmo se ndjeshe jashtë qelit, do me thënë, s'kishe qadrë. Kështu që ishte të mërshisht e vështirë, por Partia Socialiste në jetë në vetë ka disa shansa, dhe një për i këtyre është kjo gjë. Një nga shkrimtarët në të mëdhejtë vëndit, u bë promotor për Partinë Socialiste. Nuk është pak. Një gjë të tilë, unë bajmën për vetën time, në atë kohën kam qenë në Amerikë, në State Department, dhe atje është bërë një tribun për Sipolin Demokracia në një fondacion. Edhe një gjë që më kanë pëlqyer shumë, se zdua të regoj historira, ishte kjo që për fatë të mirë, Partia Demokratike lindi nga studentet intelektual dhe punëtor. Gjë që në Shqipëri s'kishin ndodhur revolucionet të tila, por ajo me njerë Partia Demokratike rëshqiti për të gjitha intelektualizmës, dhe Partia Socialiste e ndërtoj gjithë themelin e saj mbi filozofin e një shkrimtari, mbi filozofin e një filozofi, se drejtoroj Ismaili e njerës të penës, sigurisht që janë dhe mendimtar. Kjo ishte lindja shumë e vështirë, nëse nuk do t'ishte ndoshta nëse themi plot gjëra. Po po të mos ishte drejtoroj, zorë se kishim mëngjesin e të nesërmes. Dhe po të flasim fares hapur, këtu në radhët e Partisë Socialiste sot, ka kundështar të ashpër të drejtorojt, ka kundështar të ashpër të reformimit. Por, merita e Partisë Socialiste është se nuk i hodhi, nuk është ajo që thati në editorial, nuk patë refraktar, nuk patë njerës agresiv. Sot e kësaj dite, një nga liderit e Partisë Socialiste është Gramos Ruqi, cili ishte në luft dhëmë për dhëmë me drejtorin Agollin dhe me këtë do që tentoj të bënte reformimin e Partisë Socialiste. Sot Partia Socialiste nuk është fjalla, po të këthejemi prapë të fjalla e shkurtër e Edi Ramës, nuk është një parti e cila dashurohet. Në Partinë Socialiste, nëse kontribon, kontribon, por së është vetëm Partia Socialiste sot, vetëm antarësia. Partia Socialiste sot në vëndin tonë edhe për arsujet shumëta, që po të analizosh në shtë s'kemi ko, po Partia Socialiste të thotë normalitet. Dhe njeri ju si individ, si i veçan, por dhe në grup, e do shumë normalitetin e shtëpisës ti, e do shumë normalitetin e atëdheut vetë, edhe të familjes vetë. Kështu që Partia Socialiste ka disa antarë, ka disa militantë të tjerë, por e tëra është se e ka në publik, e ka tek ajo që aspiron. Fakti që sot Partia Socialiste rinovohet, gjysma ju, si që, do të thotë që rinovohet e tëra, por rinovimi Partisë Socialiste nuk është një parull, nuk është një model, ose për mod po e bëjmë këtë gjë. Rinovimi Partisë Socialiste është i domosdoshëm, se Partia Socialiste ka kuptuar një gjë, dhe kjo është thelbi, ka kuptuar një gjë që është e korruptushme, që është e inkriminalizushme, dhe që është një parti e cila në mënyrë të mënjërshme, mund të kthehet në një makinë të madhe rreziku.
është një parti e madhe, çdo parti, partitë janë të tmerrshme, partitë janë klika, janë klane, janë etj. Janë grupe interesi. Janë grupe interesi. Siç ka degraduar për shembull Partia Demokratike, që është prej fillimit vet u kthye në një parti gjakatare, u kthye militare. Ju mendoni që është elementi i suksesit që e kupton rrezikun? Po, pikërisht. Dhe ndryshon. Pse bën Edi Rama një gjë të tillë, i cili tashmë për mua është, siç është thënë në Europë, është një nga udhëheqësit europianist nga më të famshmit që ka Europa. Dhe pse por e ka bërë këtë duke tradhuar idealet e majta? Sa ja quajnë merit, sa ja quajnë mëkat? Pse e bën këtë gjë? Se doja të vetëm një gjë. Sepse është pragmatist. Se është pragmatist, po se është dhe një gjë që ai kupton dhe ka kuptuar, se atje ka të korruptuar dhe kushdo që vjen si aktivist në parti, vjen për të vjedhur. Vjen për të përfituar, po e thash fjalën të rëndë. Jo të gjithë, Jo, sigurisht jo të gjithë. Jo të gjithë, po sigurisht. Mendja apo shteti është një mjal që të rrezë dhe gërzë apo tjetër. Mendja atij që vjen në administratë është të fitojë më shumë se rroga, jo vetëm rrogën, edhe ky është problemi. Dhe Edi Rama ka gjetur mënyrën, jemi një shoqëri mjaft problematike me korrupsionin, kemi 30 vjet në korrupsion, është korruptuar, janë korruptuar pastruesit e qytetit, e jo më ministrat edhe zyrtarët. Kështu që në një shoqëri kaq të korruptuar, Edi Rama ka gjetur filozofinë që të bëjë ndryshimin. Të transfuzionit, bravo. Të lajë gjithkohës zhavorin që ndodhet brenda Partisë Socialiste, deri në një moment kur do jetë pak më i pastër. Dhe ky është, për mua, kjo nuk është për ta parë si një nostalgji, si një mall, si një gjë që ai ta shikojmë ta përgdhelim. Në nuk është përgdhelje, ajo është një punë shumë e vështirë, por një punë që është krejt në dobi të politikës. Brisita e thash që kjo ka ardhur me një kosto, nga një pamje ideologjike, që Rama vetë s'ka qenë kur, i majtë pavarësisht se temi erdhi në krye një partie që ishte motori kryesor elektoral i vendit dhe që cilte më shpejt në pushtet. Por jo të gjithë brisita si ty ja quajnë të mëkat. Ti je nga ata që ja quajnë mëkat Ramës, temi spostimin e Partisë Socialiste drejt qendrës bile ndonjëherë dhe me tendensat djatha. Mbas ka shumë kohësh, edhe duke parë ku ka arritur, fillon edhe arsyeton dhe kupton që mjeti justifikon qëllimin. Dhe kam përshtypjen që tani tashmë, mbas kaq kohësh në pushtet, Rama e ka dhënë urin e tij Partisë Socialiste. Mm-hmm. Nuk mund vazhdojmë të ngenemi peng i një mëndësie të kontraktuar, mm-hmm. Po mendoj që në këto 33 vjetor që ka Partia Socialiste, që po ta shikosh është si numri i shenjtë, sepse dihet është mosha e Krishtit, nuk ka rrugtimin. Mosha e Krishtit në... Po, në paraset... Në vdekje. Po, po, vërtet në gjithë botën bëhet si numri i shenjtë. Nuk ka shenjtë të ri në këtë numër. Dhe Rama i ka hequr frymën Parti Socialiste, ne dim shumë mirë që ka pasur shumë frymë për kushtim, por i ka dhënë fitore. Don ka pasur një është paradoksale, është vërtetë. Është paradoksale dhe për i vërtetës Rama i ka dhënë nurin e tij asaj partie dhe Rama nuk ka të dytë në atë parti. Don po të shikosh Ramën dhe personat që e rrethojnë, ne shikojmë që është si një polis që s'ka e ka Perëndin, por nuk ka Olimpin. Por kjo diferenca, më fal. Kjo është për shumë një nga gjërat që Rama kritikohet, pasi në rastin më të mirë ravizoj dikë për pasuesin ti, në rastin më të keq, temi zhdugu atë, temi pluripolaritetin brënda oborit të Selis Roz, i cili prodhon të erë pasere figura që jo rralë pretendonin me seriositet të kontestonin rolin e parë të kryetarit, dhe rasti më tipik është pa tjetë treshja Nano Michael Meta, të cilët janë tre persona cilët kanë tentuar, Michael Bile tentoi dhe zyrtarisht dhe humi për pak vota, Meta e ka tentuar gjithmonë, po përmes kulisave, negociatave, presioneve, prapa kamerave, dhe sigurisht Rama i cili, edhe Zoti Mejdanit, që për hirë të formalitetit, Zoti Mejdani ka konkuruar në vitin 2003, por ajo që u vure në vitin 2003 ishte që Zoti Rama e kishte më seriozisht nga gjithë tjerët. Dhe e mori në një mënyrë, e mori me vota. Duke vënë shishën e qumshit atëherë, nuk e ti pat marrë 23-30 vota, pat marrë duket në kongresin e vitit 2003, ku konfirmua sigurisht Zoti Nano, po më pas ai doli the main contester, pra
personi kryesor, pra investoj në këtë gjë. Por fakt është ama, është thoni ju që në bordin e saj partie është vetëm Rama që mund zgjedhë dikë për ta pasuar. Pyetja është kushtot që Rama do t'ike. Rama duket qartë që do të qëndroj në pozicionin që ka. Unë mendoj që Rama është në lulëzimin e tij më të arrirë në karrierën politike, intelektuale. Prandaj them që ka një diferencë, unë pavarësisht se jam gjithmonë kritike, por duhet të flasim realisht. Ka një diferencë shumë të madhe mes Ramës dhe personave të tjerë që janë afër tij. Diferencë intelektuale, diplomatike, formimi personal në çdo gjë, don nuk ka asnjë që unë jam e bindur që ai të bashkëbisedoj ose edhe ajo arroganca që ka dhe pak megalomanim duket më shumë sepse ai nuk ka me këtë bisedoj jo vetëm për politikën, por edhe në fusha të tjera të formimit. Ne shikojmë që Rama ka dhe një intuit shumë të madhe në fushën ndërkombëtare. Ne shikojmë që ai është më shumë djatha se ajo që thatë ju në editorialin e hyrjes. Intuita e tij edhe me Melonin. Në qenë zëvendës presidenti internacional socialist. Kjo është mençuria e tij që ka ditur me anë të tij të faktorizojë edhe Shqipërinë. Ne tani kemi një rekord ose kemi disa rekorde që unë doja t'i numëroja njërin dhe me ironi. Është Partia Socialiste ka bërë që të jetë partia i më shumë mandate, jo vetëm në si deputet, por edhe mandate qeverisëse. Të kemi numrin më të mëdhenj të turistëve që ka parë në herë Shqipëria, po të kemi dhe numrin më të madh të zyrtarëve në burgje dhe të hetuar nga Partia Socialiste. Kemi mbi 40 persona që janë në burg, në hetim. Ke vetëm nga Bashkia e Tiranës ke 7 drejtorë që janë 5 në burg, 2 në hetim. Sigurisht do flasim për këtë pjesa e dytë. Do flasim për këtë patyshim sepse ky është një moment reflektimi dhe nëse nuk e bëjnë socialistët do ta bëjmë ne për hir të opinionit publik, pasi le të themi që ti të mendosh qeverisë 4 mandate rresht nga një kryeministër, le të themi nuk po i fus tjerët. Sigurisht që nuk është rrallë në një sistem pluralist, e ka bërë Margaret Thatcher, po themi Margaret Thatcher është Margaret Thatcher. Sigurisht është Britania, po. Por ndonjëherë unë kësaj teze Brisida me vete, po tani po bëjmë zotlar me vete, i bëja gjithmonë pyetjen. Po sikur kjo drejtësia e re, pra me këtë SPAK, me këtë BKH, me këtë GKK, me këtë mbështetje të madhe popullore, me këtë mbështetje të madhe ndërkombëtare, të ishte e tillë në vitin 1997. Do ndodhte 1997, unë e dyshoj, sepse ata spekulantët e firmave piramidale, kjo drejtësia do t'i kishin futur në burg, pse se njerëzit do t'i kishin denoncuar. Dhe kur flet drejtësia, flet shteti. Dhe në momentin që flet shteti, ti nuk ngrihesh kundër shtetit. Ti ngrihesh kundër shtetit, në momentin se Frogu ka bërë dhe libër, ti ngrihesh kundër shtetit kur ti shikon që shteti është me krimin, që shteti është me hajdutët, që shteti është me spekulantët. Pra, vërtet ka 40 në këto 10-11 vite dhe janë zyrtarë, si që ta që të lartë, ishë ministra, ishë dhe mëskurë ministra, oke, janë në hetimë, të respektojmë që janë të pafajshëm të rekut meret vendimi final. Por unë mendoj, sa të burgosur do kishte nga ministrat, nga ishë ministrat, nga ishë funksionarët e Partisë Demokratike, që dhe ajo s'ka qeverisur pak të vëndë, e ka qeverisur 3 mandate e gjysëm, që do ishin burgë sot. Pra, është mund tjetë edhe fakti që nuk kemi patur një drejtësi e cila ta gjykonte vjedhjen, krimin, korrupsionin, një drejtësi që sot e kemi. Pa tjetër që kjo është, prandaj, unë edhe këtë fjalën që mbajti Rama Dije që tha do ndryshoj gjysmën e asamblesë më shumë se gjysmën për deputetët, dha sinjale të qarta sepse Rama ka një intuit të lindur ose të kultivuar, po më shumë mendoj të lindur që e kupton shumë mirë që opozita e vërtetë në Shqipëri është SPAK-u, nuk është PD-ja. Dhe ai kupton shumë mirë që për të kapur vota do të heqë SPAK-u, jo PD-ja. Patjetër. Dhe jo vetëm SPAK-u, po duke qenë që si Partia Socialiste dhe Partia Demokratike, timi realist, është ajo që thatë prapë ju në editorial për pjesën e Elbasanit, që shumë vota i kanë marrë me anë të zonave të errta ose personazheve të errta nëpër zona caktuara të Shqipërisë, të cilët janë prerë tashmë nga SPAK-u. Ne dimë shumë mirë që metamorfoza dhe shumë aksionet mëdhaja të SPAK-ut kanë bërë që
kriminal të spikatur të ruajnë kokën e tyre. Pritë tonë se s'keni parë gjë akoma, se s'ka dalë lapiovra 3, thonë, në shteria 3 dhe oktapopit të shikojnë. Kjo e bënë që Rama tani t'i shikojë të gjitha fuqit ose votat që do t'i marë tek personar dhe personaliteti që do të zgjedhë. Nuk i shef do të më ke bota krimit ose tek persona që ai ka që është i vetëdijshëm si janë. Dhe do theja diçka që s'ka të bëj me përkatësinë time gjinore, por unë deri tani mendoj që zgjedhja më e spikatur e Ramës ka qenë me femrat. Mendoj që gratë që ka zgjedhur ai në qeverisje, pavarësisht se edhe ato janë të emëruara, ai me kast i ka zgjedhur të i nivelin më të lartë i kanë rezultuar të i nivelin më të lartë se burat, të cilët paka shumë të gjithi ka me drejtje korruptive, si shka dhe shumë, kur është një ministrë korruptuar, fillon dhe drejtorë dhe nëmpunësit, sepse shkon seria e gjë. Mendoj që deri tani Rama ka qënë më i kudeshëm dhe i ka dalë më mirë bashkëpunimi me gratë. Mirë, në fakt, ajo që të Brisida ka dhe një të vërtet në ato që tha Rama dje, por një farë mënyrë një spastrim, apo leta themi një katarsis që a i kërkon të bëjë partisti në prak të fillimit të vidit elektoral. Katarsis është një shprehje e vjetër në gjirin e socialistëve, e futi Fatosnano, bërë një betejë fort, soli pastrimin nga element korruptuar në kabinetin e Ilir Metës dhe me gjasë më pas soli dhe rëzimin dhe doreqen e vetë ish kryeministrit, por në fund e la për gjysëm. Po kësa e rale, a duhet a besojmë Ramën se e ka seriosisht. Publicitet dhe flasim pas pak. Selia Rozë, ku si që po edhe shikoni njerëzit kanë filluar të largohen, që në momenti që Edi Rama para rreth 30 minutash, filloj dhe aji temi të ikte nga Selia e Partijës Socialiste, duke zjedhur të mos klasë. Por ama i folit dje, nuk e di regjia dhe mund të ketë gati materialin e Ramës dje, kur aji shpalli edhe mbajtën e Kongresit të Partijës Socialiste në datën 20 korik, në ko për para foli dhe për rinovimin gati gjysmë të asamblezë dhe ta nga rinovimit 3-4 të tyre do t'jenë fytyra dhe emra që nuk kanë patur lidhe me Partijën Socialiste. Pra një farë mënyre, një hapje e derës edhe për element të rinjë që do t'futen brënda kësaj force historike që nësi i quajmë dhe të shkuarën e saj, pra është një forcë e themeluar në pësaj bje gati 82 vjetë më parë, pra në vitin e largët 1921. Por, ka zjedu një datë, Frok, që është një datë e bukur, pasi është një datë, data kur njerëzimi ullë për herë parë në hënë. Dhe sigurisht ishte një moment historik për njerëzimin, që nga e o ko, temi bota ndryshojë dhe nuk është më përpare. Të gjithë ishin me aktin, po flitet që pikërisht kanë qenë rreth 2 miliard veta që e panë uljen e Neil Armstrong dhe partnerit ti në sipërfaqen e hënës. Do të arrit, do të Rama, nëse nuk zbret në hënë, pak të ti zbrezi socialistët me këmë tokë. Interesant, është shumë pale që solët, po. E unë Ramën e shikoj si një njëri që di
ku do tjetë pas të ditësh. Dhe më nuk shkon ku të ru. Rama është nga ta shoferet që puno, që funksionon me leading way. Dhe më thënë, ka një gjë për para që e dërgon në mënyrë të sakta atje ku do të shkoj. Rama është një punëtor i madh dhe është një njëri me është më shumë tani si në krye të vendit. Është një njëri që ftohtë e arrin suksesin që do. Kështu që a do të pyetja ju është ndoshta është thelësore për sonte. Për këtë bisedë, a do t'i ulë me këmbë në tokë? E di pse e them të frokë, sepse ti shikosh, në zgjedhjet e vitit 2021, Partia Socialiste fitoi, ishte një fitore e vështirë. Nëse opozita do të kishte bërë koalicion, nuk e di nëse do flisnim sot për një mandat katërt, pasi situata politike do të ishte shumë më ndryshe, ka shumë panjohar të cilët nuk do zgjidhen kur, për shkak se pastaj në fund fare fitoi Partia Socialiste vetë 74 mandatet e saj, por çfarë bëri? Në shtator shkarkoj gjithë kupolin drejtues të Partisë Socialiste. Shkarkoj edhe ata që kishin drejtuar dhe kishin marrë fitore në qarqe të vështira. Zgjedhjet e vitit 2023, bën një gjë. Fiton zgjedhjet, bindshëm, në sensin që humb vetëm 6 bashki, por ndërkohë kontrollon këshillat bashkiak edhe tek këta. Le të themi humbi i marrën me një rezultat që ndoshta mund të ishte edhe pak më ndryshe, nëse fushata do kështë qënë më e kujdeshme, bën asmblet asamblen dhe sëri shkarkon disa drejtus qarqesh e në ato qarqesh ku ishim fituar të gjitha bashkit. Pra, nga viti 2017, ku unë kam parë festën e fundit socialiste pas një fitore, nga viti 2017, këte Rama nuk e ka drejtuar fitore si fitore, për kundër, se ka qënë më jashtë për me vete, sikur ti ke të humbur zgjedhjet. Pa të shimë, vim të kjo gjëje, dhe më dhe në që emocionet këtu nuk kanë lidhje me shpërçëndrimin. Dhe të thot që është një parti tjetër, një loj tjetër, ma dje përmendimin tim duke e parë se që pëndodhe në Europë, e shikoj shpesherë dhe unike dhe në mes të partive, të majta dhe djatha të Europës. Por e është farë është shumë, si të thosh, si në një salë operacioni, shfarë këndodhur me Partinë Socialiste në në qeverisjen e Ramës, si shtë aty a do t'i ullë me këmë në tokë dhe kjo është rëziku shumë i madhë. Për arsye se kjo është rëziki që kanë pësuar u dhejset më dhejtë botës, kanë ngritur, jo vetëm partit, kanë ngritur kombet e tyre nga toka. Churchill, humbi zgjedhjet pas i fitoj luftën. Ivo Sanader shkojnë në Burg pas i futi Kroacinë në Bashkimin Evropian. Pra le temi e Rama, kam përshtymë ju kene, dhe Rama i di këto precedent historik, dhe është super i kujdesum dhe e di që po fiton, po fusha është e minuar. Pikërisht. Ja po marim fëqinjë ta në Greqi. Greqia praktikisht po vuan, nuk e ka problemin se do të therë shqiptarë, do të vrasë, do të marë tokë, është tjetër punë kjo. Po së mundin e ka vetë, së mundin e ka të ardhur nga ideologët. E ka nga akademikët, e ka nga shkrimtarët, e ka nga historianët. Politikanë nuk ka rol. Kështu që smundja e Greqisë është se të gjithë ata e ngritën kombin grekë, sigur ishin të gjithë... Dhe nga besime, dhe nga feja. Sigur ishin gjithë Platon, sigur ishin gjithë e tjerë. Dhe tani, po filozofët grekë, po i thonë kombit të tyre, ha mo tani, kush do t'ju zbres nga Pema? Ata janë në Pem. Do të thot që po e vure partinë në Pem, po e vure, po e ngritën nga toka. Kjo është rreziku më i madh. Masat që bën, që merë Edi Rama, janë pikrisht të tila. Tani, ku e ka vendosur partinë socialiste Edi Rama? E ka vendosur në një pozit, e ka vendosur në një makinë, e cila nuk e ecën dot po tjetë korruptuar. Do thot që është ati loj që po të ketë korupcion, a i nuk qeveris dot. Korupcion të ligjeruar, korupcion të përgdhelur, korupcion të stimuluar, sepse korupcion ka kudo, po korupcion në piramidën e vetë. Institucional, pra është sistem. Ndërsa, qeverisja e kaluar, nuk qeverisë të dot pa korupcion. Ky është e problemi. Pse së qeverisë do të pa korupcion? Sepse e kishte këthyrë në filozofi. Ka dhe pyrë, është filozofi, pra. E kishte këthyrë në metodë. Mos arrojmë që mbeti në pushtet,
duke korruptuar politikisht, po flasë nga nuk e di. Duke korruptuar ministrat e vetë. Duke korruptuar, duke korruptuar deputetët majtë. Gruan dhe nënën e ministrit. Ato ishin shoqet të iliriste të... Zgjodhi presidentin 2007 me vota të korruptuar në kuptimin politik të fjalës, se të tjerat e nuk e di. Nga e majta. Në kohësher, Rama ka kërkuar gjithmonë të qeverisi vetë. Ja marim gjenë më thjesht. Unë nuk di dhe nuk e besoj që në shtëpinë e Edi Ramës të ketë shkuar në i ministrë për darë. Ose të ketë shkuar gruaja në i ministri, që të ketë shkuar për të biseduar për fustanat me gruan e Edi Ramës. Do me thënë, Edi Rama është kundër, është larkë farefisit, është një politikan modern, që në realisht për tja socialistë, sot, qeverisja socialistë, është një qeverisje ekvivalente me qeverisjet modernet e Europës. Mje, ta ndjekën pak Ramën ndje në asamblenë socialistë, ku a i njoftoj pikrish faktin e fillimit të transfuzionit të gjakut të partisti, sigurisht, duke përjashtuar koko, ta ndjekën. Rezultati i përgjithshëm është shumë pozitiv, do thoshe. Janë shtuar 32.000 antarë të rinj në gjithë teritorin. Shifra inkurajuese ndër të tjera është që 11.400 për tyre janë të rinj dhe të reja nga mosha 18 dhe në moshën 30 vjeqë. Ndërkohë që nga gjithë procesi i zgjedhjeve për Kongresin e Ri, janë propozuar nga organizatat socialiste 10.000 delegatë, prej të cilve ka dalë numri i 1.200 delegatëve të Kongresit, numri që kemi pasur dhe kemi dhe aktualisht, ku, si që dini, një pjesë e delegatëve janë delegatë ex officio, si kryetar bashkish, antar këshillash e këshu me radhë, ndërkohë që 925 delegatë, janë delegatë zgjedhur drejt për drejt nga antarësia, nga cilët 76% janë për herë të parë në Kongresit e Partisë Socialiste. Prisida, Rama, temi anonsoi diçka që është, do thoja unë, e rëndësishme, ai foli për ndryshimet krerëve, po me votim. Duket që një Rama është i pak kënaqur nga disa drejtues politik, dhe dyta që sigurisht ata do votojnë formalisht, po duket që është vullneti i tij që do vendosin në fund. Mendoni cili është kriteri kryesor i këtij, temi kësaj fshese të Ramës brenda Partisë Socialiste? Unë mendoj që është spaku, siç e tha dhe ju, është betejë kundër korrupsionit, e cila tashmë ka drejtësia ka marrë në dorën e vet. Nuk e lënë në dorë politikës dhe besoj që kjo është dhe duhet ishte dhe karta logjike e futjes në një fushat ku duket qartë që ti do e fitosh mandatin e katërt, por duhet të thosh njerëve për çfarë do. Për çfarë do që të rish vetë në pushtet? E do që ta futesh Shqipërinë në BE, qëndron, por nuk është gjithmonë dorën tënde. Dorën tënde është të bësh detyrat e shtëpisë. Cila është detyrat e shtëpisë? Ta bësh vendin modern dhe sigurisht t'ja minimizosh se nuk hiqen dot të themi viruset e këqija të këtij sistemi, ku korrupsioni, pa dyshim, është e që prevalon. Do të jemi realistë që këtë 10 vjeçar, gjatë ushtrimit të pushtetit të Ramës, sepse unë gjithmonë do të veçoj nga të tjerët që ndonjëherë, ndoshta në mënyrë pejorative, kam quajtur edhe si shushunja në kurisë të Ramës, sepse edhe ku kam parë takimet që ka bërë në Greqi dhe në Itali, entuziazmi i vardhëve të Ramës ishte më i madh se i vetë Ramës i atyre takimeve. Dhe gjithmonë kam parë, sepse ata kuptojnë shumë mirë që një fitore e Ramës i jep dhe atyre jetë gjatësi. Dhe fjalimi Ramës dije më anë datë kuptoj që a i jep dhe pasiguri atyre, të regonë që Ramë arë pasere i lëviz ujrat, të regonë atyre që ju jeni prej meje, jo prej meritave tuaja, dhe përpiqet që edhe kryesusit dhe përqarqe, ti lëviz, pikërisht që mos ketë familiaritet, intriga, kapit pushtetit atyre zonave, dhe e bën me kast, nuk e bën pa dashje ose thjesht
Edhe aty ku ka merita ai lëviz, nuk do që të ketë stagnacion, të ketë ujë të ndënjur. Dhe gjithmonë ja u bë me dije që këto gjëra e keni nga Partia Socialiste dhe nga unë, jo nga merita tuaja personale. Dhe të jemi realist, tashmë nuk kemi më moll të kalbura në Partinë Socialiste. Problemet madhe ajo e ka me moralin politik, unë kështu e shikoj, sidomos në lidhje me korrupsionin, ne shikojmë që kemi një pemë që po kalbet, nuk kemi më një moll tek tuk. Ajo në filozofinë e saj është bërë si një moll ku sulen të gjithë. Prandaj Rama është duke prerë shumë detë. Unë besoj që po, unë mendoj që kjo është, ai është, prandaj them që është gjithmonë dy kohë përpara të tjerëve me intuitën dhe ai gjithmonë e ka menduar që marrëdhënia e ka me historinë dhe ka sfidë personale. Dhe në momentin që këta nuk mbajnë hapin e tij dhe vizionin e tij, ai direkt i ridimensionon dhe i largon duke i u dhënë aq sa ata kanë marrë deri më tash. Ti përmendi një shprehje shumë interesante këtë të historisë, më kujtohet prapë Fatosnana, tha unë ta Fatosnana prapë më vjen historia. Unë mendoj që Rama, mendoj kjo është mendimi im, po bëj bisedë me, nuk jam moderator në këtë rast. Unë mendoj që Rama duke parë kam pamje elektorale nuk ka kundërshtar përballë, nga pamja morale megjithëse ka 40 zyrtar, ish zyrtar të vetë sot prapa hekurave, o dënuar ose të pandehur për korrupsionin vetë lart. Rama shikon përballë një person që është që flet nga burgu, që është zoti Berisha, dhe një person tjetër që uluret sikur është tashmë në burg, që është zoti Meta, dhe sigurisht përballë tyre i thotë, "Ok, tash ti sfidën e korrupsionit ka vetëm një si ta zgjidh, unë ti largoj nga vetja ime dhe nga Partia Socialiste të gjithë këta element." Dhe pa tjetër mendoj, duke njohë Ramën nga afër, që rrugën e ti për të kapur një pozicion në histori, a i shikon me një target saktuar dhe ka vendosur Shqipëria 2030. Pra që është momenti kër a i mendon që Shqipëria është tashmë një vënd i Bashkimit Europian, pavarësisht nga tegat e Bruxellit dhe Strasburgut, ta fusim Shqipërinë apo Ballkanin jug perëndimor në të. Por, një gjë, cilën Rama urren, po t'ja përmendësh, megjithëse nuk e shpreh, po e shpreh në body language, është kur ti flasësh që po pasteje. Po pasteje. Rama, këtë është çështë ka problem, besoj kanë gjithë probleme, dhe nga pamja intuitive, njerëzore, që ti flet për zëvendësimin e dikujt që është aty, dhe është, siç e thatë ju, dy në kulm suksesit të ti. Por ama, është shumë e rëndësishme që në një vend që ka stabilitet demokratik, ti të mendosh jo për emrin konkret, por për sistemin që ti do lësh për zgjedhur ato që do të pasojë. Ti do të pasojë të një ditë, dikush është. Ta gjeneroj ai sistem dikoj që të ashtu. E ka ngritur Rama këtë sistem? Jo, nuk e ka ngritur. Mos harojmë përveç të mirave ose meritave që ka, është një lider tipik Ballkanas. Ne dim që jo vetëm Rama, por edhe të tjerë përpara Ramës, Shqipëria gjithmonë ka provuar ose ka prodhuar lider që gjithmonë ka udhëhequr vendin në mënyrë vertikale, jo horizontale. Unë mendoj që në mbas largimit të Ramës, kur të ndodhë, do jetë tokë e djegur dhe kam përshtypjen që nuk do ketë asnjë person. Ne e dim shumë mirë që mbas një figure të rëndësishme, ne kemi parë dhe me figura të tjera në historinë e botës, ka qenë e vështirë të plotësosh ose ta dublosh. Prandaj po them që rreth ti po të shikosh të gjithë personazhet janë mediokre. Nuk mund të shtirem të them që ka persona që mund të bëjnë vezën e tij, siç thot populli. Dhe kjo nuk është edhe në vlerën e Ramës, sepse çfarë tha zoti Frok që Greqia ka filozof, ka shkrimtar, në Shqipëri nuk e kemi këtë gjë. Ne kemi një mangësi shumë të madhe të shtresës intelektualëve. Sot ne kishim një, publikuam një raport që nuk e mbërë, e mbërë vetë Ministerë Arsimit, ku praktikisht mësuesit e analfabet. Pra, ne shkojmë të akademia, po ne po flasim që nuk kemi sistemin arsimor, po shkojmë fëmijët tanë, apo në rastin tuaj ndoshta nipat dhe mbesat, që nuk arrin dot të marrin, të thonë për shumë, unë di raste konkrete, ku kam mësues që kam bërë debat me nëzënësit e shkretë, sepse kanë dashur të tim punojnë faktin që Drini është mali më i lartë Shqipëri. Pra, në momentin që flasim këtë, pra, të pak të në ti mu më sa di që është lumi më i gjatë në Shqipëri, po të pak të në duhet ta di që është lumë. Dhe nuk është malë. Pra, le temi, edhe unë i ndruem kësajt, që është që, okej, mendoj që Shqipëria është në rrugë në durë, duke bërë korrigjime shumë të forta, e para duke spastruar temi
kupolën shtetërore nga njerëz që qoftë edhe hetohen. Qoftë edhe hetohen për afera të caktuara, pasi nuk mundi dalësh me shqiptarëve 2025 në tush, më jep mua se jam më i bukur apo më i gjatë në vend. Apo jo, Fro? Patjetër. Pra kjo mos ngritja akoma e sistemit, mos ngritja e një administrate publike për cilën Rama unë e di është koshient që duhet të jetë. Do të thotë diçka. Sado që zoti Rama është përpjekur të mbaj lidhje me të shkruarin e Partisë Socialiste dhe atë e ka bërë në sajt të taktikave dhe intuitës që ka ai, por shumë fëmijë të ish liderëve të Partisë Socialiste ai ka ofruar që për mendimin tim ne shikojmë skepticizëm dhe jo me shumë dashamirësi, sepse ne dim shumë mirë që s'është thonë që babai, djalit i ngjaj babait ose i ka bërë deputet. Nuk kemi gjak blu këtë vend të dhëtush, po. Ose është përpjekur disa herë. Gjak blu kuptimin në aristokrat, fjalës. Nuk kemi pika blu, po gjak blu, jo. Ne dim që zoti Berisha ashtu e ka gjak. Mendoj që të gjitha ato taktika që ka ndjekur Rama, i ka dal nga rezultatet që ai, se unë e di që bë dhe sondazhe personale, ai pak a shumë ka shumë të qartë se ku është Partia Socialiste dhe ku mendon të jetë me këtë lloj njerëzi, s'po thaja shpur, po me këtë lloj ushtrie që ka, që nuk ka moral si ushtri. Domthonë Rama vërtet mund të ketë bërë një end të bukur, por ena është bosh, nuk ka moral, nuk ka shpirt, nuk ka idealizëm. Unë nuk thash të kemë frymë edhe histeri, si që mundon në disa forcat tjera politike, por nuk ka asë frymë. Ndjetë që është një forcë politike që nuk ka moralin dhe idealizmin për të përfaqësuar shqiptarët dhe në Rama është i vetëm edhe në pasionin e ti. Unë e kam parë dhe shikoj e Dinamën si sigurisht është një rrugë shumë e gjatë kështë e thonë ju, dhe zorë se mbyll Edi Rama me jetën e ti, që të kryohet një shtres, që të shtresëzohet shoqëria në Shqipëri, dhe të mund të kemi një mbrëmje me aristokrat, një mbrëmje me shkrimtarë të mëdhenj, një mbrëmje ta kemi me njërës shumë të thjesht, po të dëgjushëm. E bën Kosova këto, Kosova e ka këto. Do kemi... Po, ka një disa arsye të tjera. Për Kosovën, që lidhe me shkuarën e sajtë. Oke, dakor. Mos të dhe ma sajtë. E, është një problem tjetër. A e shfarë shikojon të Edi Rama në këtë aspekt, është se është i kujdeshëm, është i lojnë në sensin strategjik. është i kujdeshëm, jo vetëm kujdeshëm, por i përpunon krizat, e para, situatat rreth neshtë, se do mos në qendrën e civilizimit që është Europa, dhe funksionon duke ditur se është një realitet caktuar. Njerëzë ju duket arogantë në kuptimin në momentin që dikë e prozvalt, duke se e prozvalt, dikujt i thot që të punoj më shpejt, dikujt i thot që të largohu shko në punë. Arogantë është pak. Po këta janë, s'po leta merim pak më vonë, dhe mënë arogantësa shpesherë është e keq kuptushme. Dhe sidomos Edi Rama, i cilin jetën e ti ka qenë realizus më shumë se sa për këdheles, për enturajin. Po marim krizët e sotme që po përjeton Europa, për fjala, dhe si shfaqet Edi Rama para tyre. E shikojmë, u zhvilluan zgjedhjet europiane, çfarë doli, çfarë ndodhi atje. Dhe unë gjithë veprimet në Partinë Socialiste të Edi Ramës, i lexoj si refleksion të tyre. Dhe çfarë bëri, për shembull, partitë në Francë, ose edhe në pjesë të tjera të Europës, treguan se janë të shkëlqyera për të bërë koalicione, po nuk shkëlqejnë në arritjen e fitores. Kjo është sëmundja e tyre, ndërsa Edi Rama i qëndron skemës tjetër që realisht nuk e do koalicionin, sepse nuk do të përzihet me gjithë shka. Po sepse di në momentin që do të kutësht e kaj, do të kërkoj gjëra që dalin jashtë, temi jashtë logikës qeverisë. Por Rama shkëlqenë në mënyrën për të fituar zgjedhjet. Do të thotë që shkëlqen në mënyrën për të bindur njerëzit se është në rrugë të bërë. Mi, për letë lasëm pak një që konkrete. Sigurisht që unë jam i bindur që Rama do ishtë normal, në momentin që ti je duke shijuar temi ato që bërësita që ti pjekuria maksimale e të qënit në majtë piramides, sigurisht që pak rëndësi ka për ty se asa me ndonë fare kush do të... Por, në paralemrimin e ti për ndryshimin e kreve politik të qarqeve, duket që ka një karënësin e vetë. Pse? Sepse sot qarqet i drejtojnë qarqet e mëdhaja, po flasë kërësore, i drejtojnë ata që janë kupolja më e ngushtë të ti.
Balla, Gjiknuri, Veliaj, Veliaj në Tiranë. Dhe duket sikur... Ulsimanja në Veri. Flas për qarqet që kanë më shumë, se ka sigurisht, po qarqet që kanë më shumë, Vera, Fieri, Elbasani, Tirana, pa diskutim është e para, dhe Korça deri diku, po qarqet që kanë mandate janë këto qarqe, që ato që kanë vendosur, temi, ku shkon pushteti, shporta e vërtet e pushtetit, dhe paralajmërimi Ram ishte serios, pra që pikërisht këta që janë, drejtuesit e qarqeve, këta që me thënë vërtetë e kanë prodhuar rezultate elektorale, nuk është se kanë prodhuar. Të gjithë ata që ne flasim, befas dhe këta janë themi përballë kostos së mundshme të këputjes së kokës. Çfarë do të thotë kjo? A kjo do të thotë se Partia Socialiste kalon kriza. Si çdo organizëm tjetër, veçanërisht një organizëm kaq i madh, kalon krizat e veta, siç edhe ka kaluar. Dhe realisht 2-3 kriza Partia Socialiste i ka kaluar duke qenë trupi i partisë kundër liderit dhe lideri ndryshe nga partia. Dhe ashtu janë prodhuar dy liderët që për mua janë dy burrashteti dhe Edi dhe Fatos Nano. Por praktikisht Partia Socialiste po krijon po shikon, si më thënë Edi Rama, po shikon se ndodhet pati shenja që ishte i vetëm në këtë vlerësimin e fundit, po e trajtoj me shaka se sot është ditë fese për socialistët, po. Po jo, është vërtet se ditë reflektive. Ditë reflektive. Shiko çka pasur ka shumë lëndë për 3 sekonda. Jo, nuk dua të merremi me vetëm me procesin. Domethënë të dy kanë qenë detyruar ose ka qenë detyruar Partia Socialiste të shërojë situatën në vend, dhe nuk mund të presim që Partia Socialiste të lërë një trashëgimi. Ose le ta çojmë provokimin në fund. Duhet i besojmë katarsisit Ramës e katarsisit Nanos, për fat keq i besuam dhe doli fake. Këtë mund ta thuash. Tentativat, po patjetër. Jo vetëm sigurisht. Demagogji. Shiko, fakti që janë dy karaktere, janë dy tipa, janë dy formime, janë dy kultura të ndryshme, për të thënë vërtetën. Edhe pse i takoj një grupim, janë dy kultura të ndryshme. Nëse merremi me këtë situatë, nëse merremi me krizën e sotme, Edi Rama ka kuptuar se shumë prej këtyre janë afruar shumë. Shumë prej këtyre kryetarëve të qarqeve të tjerë. Dhe shumë prej tyre e kanë manipuluar. Dhe shumë prej tyre vinë nga filozofia e Enver Hoxhës që dëgjonte çfarë i thon kryetarët e rrethëve dhe nuk dinte çfarë realisht po ndodh. Unë kam përshtypjen dhe, si më thënë, e gjitha jo informacioni që kam, mëkati më i madh i tyre është se janë afruar shumë në kuptimin negativ të fjalës. Kështu që masa më rëndësishme është, si thua, krijimi i distancave, nuk është fjala për largime. Domethënë, është e domosdoshme të ketë ajër mes tyre, të ketë oksigjen, nuk ka. Dhe ata të mbysin, janë mjeshtra. Ata janë shumë më mjeshtra se Edi, për në mjeshtrinë e tyre. Janë të të mërshëm. Janë patronazhistët më të mjë të Edi. Jo, ata janë të të mërshëm. Ajsa patronazhën dhe vetin vetë. Oke, e burë kjo. Më duhet të mbytë, përsi da falemderit që me mua sot. Falemderit Frog, që folem për një qështë e cila sot karënsin e vetë, pasi bëhet fjalë për partinë qeverisë vëndin prej gati 12 vjetësh, dhe që